Ju përshëndes gjithëve. Doja t'ju tregoja një histori personale dhe doja që të diskutoja për ju për një argument si ky. Sa mund të kushtoj kjo anije, sipas jush, ankorimi i kësaj anije këtu? Pra, vetëm ankorimi në vit sa mund të kushtoj sipas jush? Sepse duhet të dini që anija, punon apo nuk punon, ajo duhet të pagoj taksat vjetore. Taksat vjetore për ankorimin e saj këtu. Këto janë anije turistike. Unë këtu i gjendem në Riva del Garda. Është një vend shumë i bukur. Do t'ja u tregoj dhe këtu sipër që është tu takohet mali me fshatin dhe me liçenin. Doja t'ja u tregoja këtë për të vetmen arsye, sepse do t'i tregoj diçka, mos e merrni si thjesht për informacion është, dhe doja që ta diskutoja së bashku, sepse më bëri përshtypje, thash, këto anije turistike që nuk punojnë tani në periudhën e dimrit, por janë të detyruar që të pagojnë taksa. Dhe u interesova, ndaj u pyeta juve. U interesova dhe pagojnë prafërsisht 5.000 euro, varet nga madhësia, po prafërsisht 5.000 euro në vit. Kanë bërë një traktat secili dhe kanë bërë që të reduktojnë këto çmie, por unë do t'i them historinë pra që ju përmtova për para disa viteve që doja të blija një anije. Po, është e vërtet, një anije turistike për në Shqipëri, ishte viti 2005. Dhe pas disa kërkimesh që bëra, fola dhe me një kapiten, një shokun tim nga Bari, kisha bërë një spektakël para shumë vitesh atje, e njihja këtë sepse ishte i legës Lega Navale. Para ata që nuk e din, është shoqëria e anijeve dhe ky ishte një nga kapitenët e rëndësishëm, ishte një alto ufficiale, me një fjalë një oficer i lartë, dhe e pyeta këtë se ku mund të gjeja një anije, dhe teksa bëja kërkime gjeta një. Dhe ai tha vetëm ti mund të shesësh edhe lavatrisheta sepse je vërtet i aftë. Dhe gjeta një anije në Turqi. Po, e gjeta në Kushadasi. Kush nga ju ndoshta nuk e njeh, unë shkova në Kushadasi, pra në vitin 2005, dhe shkova dhe për të parë anijen dhe që ta shikoja njërë dhe pastaj të bëja pagesën që mund ta sillja në Shqipëri. Shkova në Kushadasi dhe e pash, anija ishte me 10 dhoma. Në fakt, unë mendova që ishte në një anije kështu, a ishte prej druri dhe kisha ndërmend që ta bëja një anije si të piratëve, ta modifikoja me pak fjalë dhe ta bëja anije turistike. Ç'është e vërteta, unë nuk kisha, me fjalë, ide të anijeve dhe doja që të kuptoja sepse, hajde, i shpenzove ato para, aq kisha, i shpenzova ato para meqense deri në atë kohë kisha punuar mirë dhe thash hajde tash un po i shpenzoj. Por si do i prodhoj kjo anije parat? Dhe fillova që të interesohesha. Pika një që ishte më e rëndësishmja ishte që nuk ishte problemi i anijes që ti e merje, por ishte problemi i taksave vjetore, pra në Shqipëri. Taksat vjetore në atë kohë, do t'ju them, fjalë për fjalë, u interesova shumë, ishin nga kapiteni, duhet kishe një kapiten dhe 2 marinar, se s'bën. Këta duhet i pagoje, doje apo nuk doje, ti duhet hapje një shoqëri, e para një SHPK, duhet hapje një SHPK që ti të kishe një marinar, një kapiten dhe 2 marinar, sepse ishte një anije në prodhim, pra që prodhonte, një anije që ishte në lëvizje, pra në produkt. Dhe unë isha i detyruar që ti pagoja këta në mënyrë vjetore. Tani, edhe sikur ti pagoje këta për shembull, e zëmë, 1,5 milion sepse kishte një maksimum ose një minimum që ti i pagoje, por unë isha i detyruar për shembull ishin rreth prafërsisht rreth 3 milion lek në muaj. Pra vetëm kapiteni me këta marinarët. Por kishte edhe një problem tjetër. Mbeturinat. Ti ishe i detyruar, pra më thanë që je i detyruar që ti të pagosh mbeturinat vjetore. Bile duhet i shkarkosh, kur ti i shkarkon, ka disa çmime marramëndse për disa anije. Dhe ky ishte problemi më i madh, sepse nuk kishte një tarif fikse ose sipas madhësisë së anijes. Por ja fusin si të donin. Dhe në sintez, pra ankorimi i anijes, pagesa vjetore, kapiteni me 2 marinarët plus
ato mbeturinat e tjerë dhe disa taksa që ishin, përveç se taksat edhe vjetore të kompanisë, shkonin rreth 70.000 euro në vit. Dhe ky ishte problemi kryesor që unë nuk e bleva anjen. Unë u çmenda kur zbulova këtë, sepse thash, ok, do e blej anjen, bile e gjeta, do t'ja u them se sa i gjeta, e gjeta me 27.000 euro. Po, një anije fantastike me 27.000 euro. Bile, për ta sjellë që nga Turqia deri në Vlorë, unë duhet të bëja gjithë anës rrugës dhe duhet kisha një flamur. Me një fjalë, duhet më thanë që duhet ta ngrësh me një flamur. Dhe flamuri ishte që duhet të ishte një flamur asnjanës, ose jo asnjanës, por ose të ishte turk ose të ishte shqiptar. Po unë nuk mund ta bëja dot turk, sepse duhet kisha kompani shqiptare, kështu që duhet shkoja me kapiteni dhe 2 marinarët të merja anjen dhe pastaj të ngrija flamurin që të çoja, të kaloja në ujërat, duhet shkoja në kohë vere, sepse po të ishte në kohë dimri, duhet kaloja edhe në për ujërat greke, që duhet të pagoja disa takse, të sinjalizoja udhëtimin në ujërat greke. Pra ishte tepër komplekse për ta sjellë në Shqipëri dhe për më tepër për ta mbajtur në Shqipëri gjithë atë kohë. Dhe bëra zgjidhje më të mirë, sepse nëse unë do kisha marrë atë anije, unë do kisha humbur lekët. Sinqerisht do kisha humbur, sepse në Shqipëri nuk kishte në atë kohë bile ndaj doja ty pyesjeve, sepse edhe sot tregohet, ka pak zhurmë aty, kalamajq, dhe po thosha, edhe në këtë kohë mendohet që nuk ka shumë rregulla. Dhe në atë kohë ishte vështirë. Dhe unë ndaj nuk e mora. Dhe bëra zgjidhje më të mirë dhe ndaj doja të pyesja juve sot. Sipas jush pra, sa mund të kushtoj sot në Shqipëri një anije e tillë që të qëndrojë ankoruar në ujërat kudo qofshin, në portin e Vlorës, të Durrësit apo në portet e tjera. Në qoftë se dikush nga ju ka informacione, do dëshiroja thjesht për informacion, por edhe për të informuar njerëz të tjerë këtu, sepse shumë prej nesh kanë dhe dëshirë të jenë të informuar, që të dimë një informacion më tepër. Ndoshta dikush nga ju ka dhe ndërmend të bëjë një gjë të tillë. Por ju kujtoj shpenzimet, sepse shpenzimet që ta mbash atë kompani është shumë më madhe, shpenzimi është shumë i madh se sa vetania. Ja u them sepse kjo është eksperjenca personale. Tani, nëse unë kam gabuar diku, më thoni, në këtë eksperiencë dhe në këto informacione që ju thash, por nëse do lini komentin tuaj, do dëshiroja që ta diskutojmë së bashku për një informacion më tepër. Përveç se unë informoj më shumë, por edhe të tjerë që kanë nevojë për informacion. Ju falenderit. Kalofshi bukur. Perché non ha capito.